Ferrero Foods, kompanie specializuar në furnizimin dhe distribuimin e produkteve ushqimore italiane të cilësisë të lartë për restorante dhe picerit tuaja. Ferrero Foods furnizon restorante dhe picerit në tërë Amerikën Lindore nga Boston e deri në Atlanta. Bëhuni edhe ju antar i familjes sonë. Përdorni prodhimet tona të cilësisë të lartë e me çmime më të volitshme në treg. Për porositë e prodhimeve tona dhe informata, kontaktoni menaxherin ton rajonal Antoni Skava në telefonin 908-930-4198. Ferrero Foods mirëpret dhe falenderon komunitetin shqiptar për bashkëpunim dhe për krahje.